Surja El Fatiha. Mekase 7 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Çdo lavdërim i përket Allahut, Zotit të botëve, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Sunduesit të ditës së gjykimit. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Udhëzona në rrugën e drejt, në rrugën e atyre që u ke dhuruar mirësi, e jo në të atyre që kanë shkaktuar zemrimin tënd, as në të atyre që janë të humbur.